Të paktën 21 persona, mes të cilve edhe 2 fëmijë kanë humbur jetën dhe 18 të tjerë janë lënduar pasi autobusi në të cilin ndodheshin ra nga një mbikalim në afërsi të Venecias duke marrë më pas flak. Automjeti u përplas me një barrier të mbikalimit në fjalë duke rënë më pas në afërsi të shinave të trenit në mes tre që lidhet me Venecian përmes një ure. Mes atyre që humbën jetën ishin edhe 5 shtetas Ukrainas, një gjerman si dhe shoferi italian i mjetit. Kryebashkiaku i Venecias Luigi Brugnaro e cilësoi incidentin si tragjedi të madhe. Një skenë apokaliptike nuk kanë fjalë, shkruajti ai në rrjetet sociale. Besohet se autobusi ishte marrë me qira për të dërguar turist nga një vend camping në afërsi të Margheras, drejt Venecias dhe Anasjeltas. Incidenti ndodhi rreth orës 19:45 me orën lokale, ndërsa autobusi po kthente turistët në vend campingu në fjalë. Shkaku i rrëzimit nuk dihet ende. Kryeministria italiane Giorgia Meloni u shpreh se po ndiqte nga afër zhvillimet dhe shprehu ngushëllime për të afërmit e viktimave. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehu solidaritetin e saj, por edhe mbështetjen për udhëheqësit italian në këto moment dhimbje të thellë, siç theksoi ajo.